Përshëndetje të gjithëve. Sot qeveria shqiptare ka miratuar paketën e programit kombëtar për kujdesin e shikimit të fëmijëve, një program i cili për të parën herë konsolidohet në një program që do të sigurojë kujdesin për shikimin e fëmijëve që tek të përsalindurit deri tek fëmijët në moshën 14 vjeçare. Pra do të kemi një strukturim tashmë të depistimit të kontrollit të syve për të gjithë fëmijët, vjen si një program universal, prek më shumë se 270.000 fëmijë, pra në prioritetet e këtij programi, ne kemi për synim që përgjatë të gjithë ciklit jetës ne të kujdesemi për fëmijët, por nga ana tjetër dhe të ofrojmë për kujdes nëpërmjet të gjithë kapaciteteve tona të strukturës sistemit shëndetësor, kudo ku fëmijët janë. Ndaj programi i kujdesit të shikimit tek fëmijët vjen si një program në kuadër të politikave tona universale për kujdesin ndaj fëmijëve, por edhe për të siguruar mirëritjen dhe zhvillimin e tyre. Ne e dimë shumë mirë se sa shumë i rëndësishëm është kujdesi i syve, se sa shumë shikimi ndikon në përqendrim, në rendiment në shkollë, në aftësitë që ka dhe që do duhet të ketë individi për përthithjen akademike gjithashtu. Ndaj është shumë e rëndësishëm që ky program që vjen pikërisht dhe miratohet në këtë moment të aplikohet dhe të fillojë aplikimin menjëherë pas trajnimit të mjekëve në shkollat, të mjekëve të familjes dhe gjithashtu dhe kapaciteteve dhe infrastrukturës që do të ndërtohet gjithashtu në shkolla. Unë dua që të jap një informacion për këtë program, mendoj që është një ndër programet e edukimit, promocionit dhe parandalimit në sistemin shëndetësor ndër më të vlefshmit. Politikat tona për mirëritjen dhe zhvillimin e fëmijëve janë që në momentet e para teksa vjen në jetë një fëmijë me bonus e bebes, ku prej fillimit të aplikimit të bonusit janë mbështetur më shumë se 120.000 të përsalindur dhe familjet e tyre, dhe programet të cilat janë programe gjithëpërfshirëse, universale, që çojnë pikërisht për kujdesin aty ku fëmijët janë programe që influencojnë direkt në mirëritje dhe zhvillimin e fëmijëve tanë. Ky program është përfshirë apo shtrirë në tre etapa. Do të jetë një program që do të aplikohet me njëherë në momentin e partë tek të përsalindurit, ku do të filloj me njëherë një trajnimi gjithë neonatëve për të bërë një vlerësim që në lindje të fëmijëve përsa i përket kujtesit ndaj shikimit. Më pas në vitin e partë të jetës, në 6-mujorin e dytë, do të ketë një rivlerësim të dytë tek strukturat e kujtesit shëndetësor, në qëndrat shëndetësore dhe në konsultorët e fëmijëve, dhe do të jetë i shtrirë gjithashtu në shkolla, pra do të kemi mjekët e shkollave dhe gjithashtu edhe mjekët në qendrat shëndetësore, të cilët do të kenë pra këtë detyrë sipas protokolleve të kujdesen në mënyrë periodike dhe të vlerësojnë shikimin tek fëmijët. Sigurisht për ato fëmijë të cilët do të dalin me problematika në shikim, do të ketë një referencë në mjekun specialist në strukturat e poliklinikave tona dhe kujdesit më të specializuar, por e rëndësishme është që nëpërmjet këtij programi ne synojmë që të kapim në kohë të gjithë problematikat e shikimit të fëmijëve, duke mundësuar pikërisht të gjithë elementet e tjerë që vinë, pra që kanë të bëjnë qoftë me korrektimin e shpejtë të syve dhe sigurisht me atë që ne duam të shmangim, që janë problematikat e thella të shikimit që çojnë deri në verbëri, dhe mos harojmë që ka një përqindje të lartë të fëmijëve të cilët lindin para kohe, të cilët kanë problematika të tilla. Ndaj ky program synon që të ketë fokusin tek parandalimi, edukimi, sigurisht, dhe duke ofruar dhe shërbime të reja socio-shëndetësore në strukturat tona të arsimit. Dhe ky do të jetë pra një program i integruar në shkollë. Dua gjithashtu që të jap një informacion në raport me të gjithë ato element që i përkasin familjes në kuadër të këshillimit kombëtar, çështjet të cilat në fakt janë pritur me një mbështetje të madhe solidare nga të gjithë ata të cilët
kanë plotësuar formularin e këshillimit kombëtar dhe që kanë të bëjnë me mbështetjen për nënat të cilët kanë mbi 3 fëmijë deri në moshën 18 vjeç. Ne jemi duke punuar për të ndërtuar një paketë të plotë të ndihmës, qoftë për sa i përket elementëve fiskal, por gjithashtu edhe mbështetjes sociale për të gjitha ato nënat të cilët kanë mbi 3 fëmijë deri në moshën 18 vjeç dhe kujdesen për to. Jemi duke punuar për të vlerësuar dhe për të patur një paketë suporti për nga pikpamja incentivave fiskal për ato nëna që e kanë të pamundur të shkojnë në punë për arsye të paturit të shumë fëmijëve dhe që kjo i penalizon, por ndërkohë që ne duam që kjo punë të ndihet si një punë e paguar dhe për këtë jemi duke realizuar dhe duke punuar për një paketë të plot pikërisht në këtë drejtim dhe shumë shpejt do të kemi paketën që do t'i prezantohet publiku, do të ndahet gjithashtu edhe në një diskutim të gjerë në raport me mundësinë për t'ju shtuar dhe elementë të tjerë në të ardhmen, duke konsideruar jo vetëm si një paketë e cila bëhet sot dhe merren frutet nesër, por edhe si një platform pak më të gjerë për mënyrën se si ne do t'i mbështesim jo vetëm sot, jo vetëm nesër, por edhe në të ardhmen, nënat me mbi 3 fëmijë dhe ato familje të cilët kanë të ardhura ekonomike deri në një kufi të vlerësuar për t'u mbështetur nga qeveria dhe nga shteti.